Me pankarta në duar, qytetarët në afërsi të zonës së Laprakës kanë vijuar mëngjesin e kësaj të dielë me protestën e nënt kundër fabrikës së tullave Edil Centro. Sipas banorëve, kjo fabrikë vendosur mes banesave është bërë shkaktare për sëmundjet që janë shfaqur qytetarëve që jetojnë në atë zonë. Vetëm tavaglushi kemi përpara. Duhet të shohim të gjithë qeveria. Një nga banorët shprehet se do të ndërmarrin hapa ligjor në mënyrë që kërkesat e tyre të plotësohen. Natyrisht që ne si banor do të vazhdojmë dhe rrugët ligjore, prandaj protestat që ne zhvillojmë janë protesta paqësore, pasi paralelisht me protestat ne zhvillojmë edhe një gjyq administrativ, prandaj edhe sot do ta lajmërojmë gjatë protestës që nesër do të fillojë procedimi administrativ. Ne banorët presim që të marrim një përgjigje pozitive nga gjykata dhe të fitojmë gjyqin dhe kjo fabrikë të bllokohet aktiviteti. Në rast të kundërt, sigurisht që do të ketë vetë gjyqësi nga banorët, pasi siç e shihni ka shumë fëmijë dhe shumë moshë të tretë, le të themi që protestojnë këtu dhe kjo fabrikë shkakton realisht sëmundje shumë të mëdha dhe shumë të rrezikshme në shëndetin e këtyre banorëve. Ndaj fabrikës, në muajin prill të këtij viti është vendosur një gjop prej 500.000 lekësh nga Inspektorati Shtetëror i Mjedisit për mosplotësim të kushteve.